Ai kush s'e do prindin, ai as Zotin nuk e do, as nuk ka ven, as këtë dynja, as në dynja. Pa dalin nuset e reja vjen, unë ty pa du babën s'pe du, pa ato kush e boni, hajde qitë nona jem se pas ka bon, e ty atë ka bon dikush. Edhe ti ki pas një nonë, për ata s'ka kurgjë. Ata se s'i dojnë prindit, në ata as këtë dynja, as në dynja, s'kanë me pas ven. Blen me kredi kjerën, e po ku pa vinë këtu, për na duket se o mirë. Që që ai djali jam, ai pa lakmon, si pjesë që këta krejt u knaqën në mërotëm. O, hajtë bëse edhe për neve bëhet mirë. Tani edhe fëmija morën lakmi, ku ta shohin, gjaj si të ka pare çdo kush del. Inshallah, kush ka mundësi me punu në të punën, si këtu si jashtë Zoti, i një moft, hiq më nalë zbën. Unë më thash për veti, 10 vena për nej, më shka s'mirë, më nalë zgëdzej. Miqtë e mi dashur, përshëndetje prej me Lauretës. Sot terrenin e kemi në fshatin Turjak të komunës së Malishevës. Kemi ardhë me bisedu me Istref Zogaj, i cili ka me na fol pak ma shumë për këtë fshat. Hajde një shkojmë të takojmë Istrefin. Si, a i mirë, si po kalon? Ava, që shtu pa Qysh po janë ditë e tua? Mirë, pa më nëhë me gjallë të liftu për me jetu. A po na fol pak ma shumë për fshatin Turjak? Fshat më të mirë s'ka, i pasë, në, me tëra pasurit. Si natyrore, si A ka hiq banor Turjak? Ka shumë, ka pas, po hit tash s'ka met, po shumë pak ka. Vinë sezon. Bënë men pas lufte, në ka tri paralele para shkollor, tash të 7 nxënësa tjetë janë para shkollor. E sa e dhimbshme është kjo për juve? Për shkak Për neve bëllë, bilis që ta në qitë muj ditë sa pa vinë ta, mërgimtarët pak pa ngjallëm, si të shkojnë ta, mo, do të më jam shel dera në tia. Ti mirësh me biznes, ka pak me sene dita. Market po. Dhe me do gjona tjera, qysh po ecë, apo Mirë, po ne edhe ndërtim. Ah, do me thonë nuk mjaftohesh veç me biznes, po edhe ndërtim. Po ne me firmën Zogaj. E qysh po ecë? Po mirë, jo, mirë pa hec, veç si pa do të me pas fuqi, më shkët. Unë fola pak edhe me disa bashkëfshatar tu edhe të livdun shumë, do me thonë edhe për punë, po edhe si njeri po do ishin shumë. Ja, po, e shumë e po. A po na fol pak ma shumë për pjesën e mërgimit, për shembull. Po, Pse po mendon që janë braktis fshatat kaq me të madhe dhe pse rinia po synon kaq shumë veç me dale me dale? Po s'ka kanë qare shumë me hongër këtë. Këta të majtë vish për veti, për neve s'pa ka. Na jam me dalë jashtë, jam me dalë me lypë, dy sene na kanë vetë. Tani qështu. Tash ti, mu mra me bisedu dhe me njerëz tjerë, disa po më thojnë që ka shumë Kosovë, disa po më thojnë që s'ka Kosovë. Çka ka shumë? Punë. Punë ka, po që? Për me e kom krahin, e kom lëndu vjetë, që tash më kam jetë, 6.000 euro më ka bo, operimi edhe petë s'kom sukses. E atje bili kisha marrë penzion, sa t'jem gjallë. E këtu, kërkush as 10 cent s'mi ka dha. As sigurim as sen. Qa janë kryesorja si pa ikin. Do me thënë pasi e lëndu krohun në vendin e punës, ndërtim, edhe sot hapet e zhvillon qatë punë edhe krejt e ke pagu vetë, do me thënë. Krejt, po do të me hangër, s'kom qare pa punu. Jam e dalë. Na me dalë s'pa kem ven edhe qështu. Po këta, po mundi me ja dalë për shkak se ndërtimi apo paguesh? Jo, më paguhet për momentin, për nesër me të gjetë që kjo ja, më paq. S'ki ku me marrë ma anejna. Po ti vetë, a e ki dikën mërgim? Vlaznit po, jem pjesë tonë. Po, du me thonë, familjes teme, jo. Një më të antarë jena, as një as mërgim, as të punëson. 11. Dy djemi kam, me familje jena ta, edhe anë me grua, me qikë. Edhe a kam pas në herë synim ose ondra, ose plane Kanë pas ondra, po, veç për me dalë, po kushtojnë 3.000 euro. Për para, tash të del së dosha, i ka bo vjetë, mos s'mund me bo letra. Tash në me qështu pa presëm. Inshallah bëhet edhe si jo, si s'bëhet ka gjë, ma pa shkojnë pa mytëm në rekë. Valla, mos e kem gatë. Jo, bre, mos të në ashtu se do të prapë gjindet një zgjidhje, po besoj po. Apo bëhen ndryshime heq? Isha, janë ndryshime s'pa bëhen kërë. Çdo parti, si pa hët ndryshimin, veç pa ndrohen që ata gjenë, veç teshat për ndrojnë. Edhe prapë Personi i njëjtë, po. S'po ndryshon asgjë, prapë situata e njëjtë dhe sa një njëjtë. Po Turjaka, a ka naj problem me cilën përballet? Ja, kështu problemat ma kem lumi. Këtë bje shi, një për isha ora të krej. Që ata kem problem si një merë ujë krej. Cili lumë kalon? Që ky ujëvara e Mirushës. Po, do më thonë kalon këtë? Krejt, çka ti mjellëm i prish. Po probleme tjera me ujë, me kanalizime, ja, ujë kem pas, pak, po, pa. Për me rrymë s'kem hiç, që ata më dina, që ta veç një fazë ka, herë hiç, herë. Tash ti, ti vetë s'e paske asnjë familjar në mërgim edhe... Ja, të familjes tem, jo, ama vllaznit po. Po, po, e kom fjallën prej djemve ose po, vajzave jo. Po, ata që po dalin, apo mendon që po i del ma mirë, a ma keq? Po, për momentin, ata po doken mirë, tash të s'po dim, as na që shikon senet atje. Do jenë si mytën kredi, e blen me kredi kjerën, e po ku pa vinë këtu, Për na doket se o mirë. Është diçka që ma thojnë gjithë mërgimtarë na punojnë atë të vitin për me ardhë me bë një pushim këtu në Kosovë. Mandena këto që po thutin është me keret ma të mira, edhe rinia po lakmon. Po qa e unë kryesore, ai pa lakmon, që që ai djani jam, ai pa lakmon, si pjesë që këta krejt u knaqën në mërotëm. O, hajtë bëse edhe për neve bëhet mirë. Qaj dilli në rrugë si neve si ata badi. Po prap, prap, mm, edhe në mërgim nuk është ashtu që she bojnë. Jo, kurrë, valla. Jo, pa punu s'ka jo, kërkon. Jo, pa punu e vërtet. Edhe këtu mu çu në 6 ora, del diçka. Mu çu në 6, nështë mi bërë edhe një dy puna. Unë e mirë edhe me bujqësi, këtë që që kom poshtë i kom aletet, këtë që ka sen i kam. Me qa merresh prej bujqësisë? Mielli, grën, kallamoq, po Grunin e petë s'më na prishën, të hitë kallamoqin, krejt, vjetë më kanë prish dëkë, që ja kom çu këti në farë ministrit, po. Peci, dy herë, që është më kanë ba, thejt, s'me ka këti përgjigje. Me dalë me vra një, shkojnë bërë tri vjetë. Do me thonë... Ma shkurt, tash kallamoq mos guxoj me mjellë, veç grën. As andej as këtej, do me thonë, po subvenciona, apo i Po, jo japin që ta se se punojnë tokën. Po vallaha, që mu si vjetë mi kanë rrëzu. Veç se më ka rrok hija arën, theke e ki s'ka dalë ari tamam, mi kanë rrëzu. E ka gjenë se se punojnë tokën hiq, i marrën ka 15 hektarë 20, se kanë i dajnë për gjysë, ata e dinë që që ja bajnë. Që ashtu më kanë thonë shumica që prej banesave i marrin subvencione. Që, krejt djerrina. Edhe e të mijat krejt i kom mjellë, tash, tash me shku në përore, jo që krejt i kom desh të grun, ja bo. Është e dhimbshme për shkak se njerëzit që vërtet e meritojnë ti po besoj me ndihmu pak edhe shtetin është ta e zgjeron hala ma shumë jo, hiç pa nashta. edhe mirësh Tani edhe fëmija morën lakmi, ku ta shohin, gjaj si të ka pare, si të ka pare, çdo kush del. Dorën n'zemër edhe bujqësia është profitabile në rast se përkrahet në Që është ashtë që? Një, një kërgjë hiq me hi në market, një keks, një tre, e shet 70 cent, 80 cent, një kilo lakna 9 cent. Sa mund i bëhet? A një fije lakna me miell rasadin, kena pagu 30 cent. Tash me shit, këtë laknën, s'ta pagu rasadin, ku a mundi me thmi, me frezat, me mi, me vadit 5 herë, me shka mës mi bo, me stërpik, tash pa ka smuja. Krejt i hinë degja, kepen, si se stërpik, s'ki kërgjë. Çdo sen me smuj. Dalë që... Jo ti po fol për problemet që po, po dhe, kajnë që të, me që të e mund të o marrë. Me tanë, së në s'leo me sen pa o marrë. E po, edhe ve, edhe bravo, edhe... Se që është në koha, e këtej... Mm. Gëzovën dhe në ata pleskën, po. Edhe bravo të qoftë që merresh me kaq shumë gjona, po ishe edhe shumë njeri realist edhe nuk po dishe kështu me trejt. Ja, ku e rënë i këtha shtina. Nuk e kishe të bërllak, bërllak për Zvicrës. Në dash me marrë me, si ta merë, mu me ty s'foli, se në gjë. Po për shkak se ja bësh edhe kameramanit që ke interesu me ble do disa produkte, dhe ishe jo s'ban, nuk po llogari, dhe ishe për to. A në fakt ti e ki për me shit, Ja, ja, me shit ma ja ardhe, kum pagu pare me pru. Po, fiks, edhe ja po. bësh këti, jo, për se s'du veç me ta lonë dorë. Tani ky ku të shkojnë atje me thonë që ma shtruptën Malisheva, s'pak si. Pak si e rona. E rona. Jo, e, po, a mendon që vlerësohet e mira sa duhet në vendin tonë? Inshallah vje koha. Po që tash, në qëtë Po që tash. Ata të mjetë, për që tashin mjetë në cakak, e kanë qitë për lujë, në të në mënyrat. E, inshallah vje koha, në për që ta pa leftojnë. I nderum Istref, a të mirën që a ke bo njerëzve, a t'u ka kthy gjithë që ashtu me të mirë? Gjithë jo. Ja, gjithë jo. Kom pas rast gumën në rezervë, ja kom thonë kerrit më ka prish të, me thëmi më ka keq, ja kom thonë se da ditë s'ma ka kthy kurrë. Kom pas rast, ja kom dhonë, mas dy ditë, ma ka pru edhe bakshish, më ka dhonë. I kom thonë, s'ta kom dhonë me pare. S'paguhet, aja e mirë shumë ke bo. Po kështu në këtë sene gjithka janë. Janë gjithka, gjithka amo seriozisht po të kthejke. Herët po, a vonë, po, po të mbrojke Zoti. Po ti po shihet, po shihesh si njeri shumë Për familje, ma të shnorë sen s'e ka kërkush. Pa bjeshem, si kom krejt nga të vetet, një gëzim, një një, me kena, i shoh për çdo sen. Qaj është shëndetin me pasë dhe po, që kjo është shumë e rëndësishme. Kush të ka zhgënjy ma shumë të n'jetë? Ja, s'di. A një rast, diçka që ndoshta ke thonë, s'koka edhe bash ashtu, se me konë njeri drejt. A di diçka që ndoshta e ke po që i ke bo mirë dikujt edhe nuk ta ka dit hiç? Ja, ba, si ka shumë, pa të s'janë, ma, më, pjesë jem kënë hecë prend, ma, më më jem maj shumë i ledh jem. Që ata i kom dashtë shumë. Nanën e babën e kom dashtë veçantë. Për një me, jo, po i kom dashtë për të si në Itali, kom mujtë me shku, i kom lanë letrat, kom nejtë të. Dhe e ditën e mramë. Kur kanë ndrru jetë? Nana që 30 e baba që 25. Po besoj ka qenë diçka që ta ka thy zemrën ma shumë. Ma shumë mos di, ma, ma shko që thojnë dy krehë një ka këput. Amo prapë unë du me thonë që njerëzit e mirë i merr Zoti afër vetes ja, edhe po, po shpresoj që takoheni në botën tjetër. Që ashtu menojmë Se janë, ata janë gjithë me ty. Gjithë janë që të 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 mbrojt ndoshta edhe prej të këqijave dhe prej ja, janë po alo, po bje shembull. Po, po. Një shtina jem të jetu. Ato s'ja hupi kurrë, sa e mos më pas ka baba në këtu së shumë ka heq. Këto e kena ble krejt, a këto, ato, tje, krejt. Amo prap baba edhe nona të pas kanë rritë në mënyrë shumë të mirë se edhe me bashkëfshatarët e tu, do me thonë që apo ta rast me komuniku. Jo që tash, po heni ka dush, e në Malishevë, se këtë djomë gjënë, se marrë me shka mësën, e po thëmë. Kun ta vetë, si të folë keq, o këri. S'guxon kush me folë keq, jo se s'guxon, po se kum bon për me... Qa më boni çudi ke që edhe një bashkëfshatar ju, i tha, unë ja dha, tha, ish mërgim, tha ja dha edhe çelësat e shpisë qaq shumë i besoj, ndërkohë që ju s'keni lidhje gjaku hiç me sen, ajo kastrat unë jam zëgjen, se edhe të mi i kom, son të shpia i kom me çelësa, si i maj, po... Amo kjo do të thotë që njerëz besojnë edhe... Po. Edhe po flet shumë për ty, kështu që nuk besoj që ka diçka me shtu te kjo pjesë. Edhe për fund një mesazh krejtësisht fundit. Për të fundit, inshallah, kush ka mundësi me punu në të punon, si këtu si jashtë Zoti, i nimoft, inshallah, e tani këto qera të vinë e enë. Le të punojnë sa ma shumë. Sa ma shumë. Hiq, hiq me nalë s'bën. Unë për thash për veti, 10 vena për nej, me shka s'mirë, me nalë s'guxoj. Edhe diçka që e mësova në bisedë me ty, edhe që po du nashta me nda edhe me të tjerët, është që me i thonë me i dasht prindrit. Ajo, që ai kush s'e do prindin, ai as Zotin nuk e do, as nuk ka ven, as këtë dynja, as në dynja. S'ka ai, po po dalin nuset e reja vjen, unë ty pa du babën s'pe du, pa ato kush e boni, hajde qitë nona jam se pas ka bon, ty atë ka bon dikush. Edhe ti ki pas një nënë. Ata, për ata s'ka kurgjë. Ata se s'i dojnë prindit, në ata as këtë dynja, as në dynja, s'kanë me pas ven. Ty të m'rrëshin sytë me lot veç momentin që fole për ta dhe po besoj që të mbrojnë prej çdo të keqe dhe takoheni në botën tjetër, inshallah. Pa shybe, po. Faleminderit shumë. Përshëndes, shumë faleminderit. Kalofshi mirë, faleminderit edhe për juve, e respekt.